Teleshikues të nderuar, mirëmbrëma. Ju përshëndes dhe juftoj në emisionin TV Arkiv sezoni 2. Kemi një emision të nxjerr nga arkivi i vitit 1997, një emision dokumentar të vërtetë ose film dokumentar në kuptimin e plot të fjalës. Bëhet fjalë për filmin dokumentar Vite që i gllabëroi Perri me autore Ajten Vllasaku Mehmeti. Në këtë dokumentar, siç kuptohet edhe nga titulli, bëhet rrëfimi për një personazh shumë interesant, një djalë i ri, Remzi Bushi, i cili jetonte në Shkup, ishte një kosovar që jetonte në Shkup, ishte një kadet, por i pakënaqur nga trajtimi i këtushëm, dhe ëndër tij ishte të shkonte në Shqipëri. Kështu një ditë prej ditësh, ai kalon kufirin dhe gjendet në Shqipëri. Por ky djalë që u nis për ideal drejt Shqipërisë, drejt tokës të premtuar, siç thotë autorja, u zhgënjye krejtësisht dhe jeta e tij në Shqipëri kaloi nga një burg në burgun tjetër, kaloi në një terrë të vërtet, kaloi në një ferë të vërtet, dhe vetëm mbas 45 vjetësh, kur ai rikthehet i zhgënjur këtu në Shkup, në vendin e tij, tregon këtë rrëfim të cilën na i sjell autorja në vitin 1997. Ta shoj. Pas rënimit të kampit socialist dhe depërtimit të ideve demokratike në shtetet në të cilat për gjysmë shekulli pushteti funksionoi mbi bazat e të ashtu quajturës diktaturë të proletariatit, që ishte specialiteti kuzhinave dhe laboratoreve komuniste për prodhimin e mjegullës, opinioni më i gjerë filloi të njihet me anën tjetër të shkëlqimit të rrem. Me rënjen e diktatorëve komunist dhe të busteve të tyre, filluan të bien tabut. Mjerimi maskuar me ideologji filloi të shpaloset. U dëgjua për vuajtjet dhe dhembjet e qindra mijëra njerëzve mbi kurrizin dhe fatin e të cilëve ishte ndërtuar një sistem shoqëror me dhunën në themelet e veta. Bota mori vesh për miliona njerëz të persekutuar pa pikë faji, për qindra mijëra të ekzekutuar, të cilëve s'ju dihej as nami e as nishani. Në vitet e para të rënimit të komunizmit,
mediat ishin përplot me rrëfimet e të mërshme njerëzish, që e kishin përjetuar golgotën komuniste në Rusi, Jugoslavi, Rumani, Bulgari e Gjetiu. Opinioni shqiptar dëgjoi për krimet më vestiale që ishin bërë ndaj shqiptarëve vetëm për shkak se ishin shqiptar. Nga vitet që kishin mbuluar me pluhurin e harresës vuajtjet e njerëzve tan në përkazamatet e Goliotokut, Nishit, Pozharevcit, arritën dëshmitë të persekutuarve për fjalën e lirë shqipe. E tër kjo u përcoll me neveri dhe urrëtie ndaj sistemit që perëndoi dhe ekzekutuesve të tij. Mirë po, habi dhe dhemje të posaçme shkaktuan rrëfimet të burgosurve të fjalës së lirë në Shqipëri. U bë ditur se Shqipëria socialiste e Enver Hoxhës kishte glabëruar me qindra mijëra njerëz të pafajshëm. Vuajtjet të burgosurve të Burrelit, Spaçit, Bulqizës, Tërnovës dhe mundimet në kampet e Lushnjës, Tepelenës, të Porto Palermos dolën në dritë me tër fuqinë vet. Dolën dhe pastaj sikur u harruan ngadalë, njerëzit të ballafaquar me krizat e rënda ekonomike që po i përcjellin aktualisht shtetet e ish kampit socialist, sikur filluan t'i harrojnë vuajtjet dhe dhembjet e miqve dhe shokove të tyre, bashkë qytetarëve të cilët jetën e kishin ferr për shkak të kapriceve të udhëheqësve të dikurshëm komunist, të cilëve i u nevojiteshin armiq të brëndshëm për ta vërtetuar vigjilencën dhe forcën e shtetit komunist. Shumë e shumë rrëfime mbetën të parrëfyera, e shumë nga heronjtë e ferrit komunist mbetën të harruar, duke vazhduar të jetojnë jetën e tyre të vetmuar dhe pa kurfar satisfaksioni për rininë e lënë, për birucat e Burrelit, Spaçit, Bulqizës. Ky emision i kushtohet pikërisht njërit nga këta njerëz, kosovarit Remzi Bushi, i cili jetoi në Shkup e që fare i ri, duke qenë kadet i ushtrisë Jugoslave, i pakënaqur nga tretmani që kishte, tentoi ta realizoi ëndrrën e vet djaloshare, duke kaluar kufirin dhe duke shkelur tokën e ëndërruar. Ja rrëfimi i tij 45 vjet më vonë. Faktikisht unë jam e lindur te Busht. Përndrysh Elesani, cilën në vitin 1947 kemi ra në Shkup. Në 50-ën kam shku si ushtarë, me që mosha ishte për e re, më kanë shtinë shkollën e kadetëve në Zagreb. Aty kam qëndruar deri në vitin 53. Nga Zagrepi na quen Nulqin. Si shkollë, kuptohet. Me një shok timin aty, më tregoj se një mal që ishte aty afër Ulqinit, tha qenë ke Shqipërisë. Dhe unë, pak si që ditën, pak si edhe i knaqën me që pëndosh afër një malit shqiptarë, i thash, a dalim, shkojmë në Shqipëri. Ai nuk e zgjati, edhe u pajtu me mendimin tim, cilën morëm edhe një shok tjetër, u bom tre vetë. Shkurt, njënja komtar ishë dishka e madhe, e ne na u dukte se kurt lirë s'kishim qenë atë ku ishim, e Shqipëria ishte gjithçka për ne. Me këtë ndjenjë, duke më zdash që të shërbenim matutje në ushtrin ish Jugoslave, morëm vendim edhe u nisëm për Shqipëri. Kishim dhënë fjallën që të më sëndashmi, asë më sëktheshmi, po tesim vetëm për para. Kështu që ishtë viti 53 në mujnë korikë, jemi afru afër kufirit dhe aty ramë pritjen e kufitarve, kuptohet, cilët na thanë të ndaloshmi, na sunaluam.
qëlluan mbi ne, me që kishim edhe na nga një orë në qëlluam dhe ne sa për shenjë për të thënë që ishim të armatosën më stafroshin, njëni nga shokët e mi, me që ndodhësh një pyllë atë i ofër, a ju futë në atë pyllin, dhe mos gjithë nuk di gjotë për te. Ndërsa unë me këtë shokën tjetër, metëm atë i në atë vendin ku ishim, mas pak armë të sukur heshtën ne u quëm, dhe po ecim për para, shokun këtë moment del pak para me dhe merë një plak. Troni që limbetet aty, tentoa ta marrë një dveri shgjo e pa mundshëm, edhe i kërkon të qunë të hesha vetëm për para, diltet pak të njeni prej nesh, dhe kështu arrita të dalë te i kufirit. Atje pola shqiptare, ushtria pra, rrethu venin e kishin, u dërzova të ushtria shqiptare. Sigurisht ajo dhjetë ma të formalitetet pytjet kush je nga je të kje, të cilë tje dhash qishën kufi, u lemru shkodra dhe erdi kryetari i degës shkodrës një qojtë një lmi saiti, në atë kohë me gradën kolonel. Morin kufi, dhe unisëm për Shkodër. Kuptohemi pra, unë për i bjen pikat shkurta se për ndryshe dhe të nadoshin jo ditë për mujë me folë. Aty kam qëndruar 9 ditë, mirë më ka pritë ki kolonel, që është të vërteta, nuk është sjellë as pak keqë me mu për kundrazi, më ka shti më qoj në një hotel për të ushlodhë dhe përsa ko që dhe të qëndroja aty, aty dhe flinja, hajsha pisha që më dështë e tjefi as gjesë paguja. Po kjo përfatkesh nuk zjatë i gjatë vetëm 9 ditë. Dhe kur u paracita të 9 ditë, se shkojsh ashtë do mjes të kaj, më lemroj se dhe të shkojsh në Tiranë, ku më kërkoka Tirana. Me që u Tiranën se disha më dha një oficer me veti, shkuëm Tiranë. Kuptohet, oficeri deri atje kishte detyrën e vetë, kishte shkodroni, më tregoj dhe portës se ku duash të rëkitësha, të rëkas, hinë një zyrë, ku ndodhëshin dy civile dhe një dy ushtarak në këtë zyrë. Tha kam himrena të janë quen në kam, dhe njeni prej civilve thot, në emër të poplit jeni i arrestuar. Unë pak si habitun, prit ju thasht kuptohemi për shka, këte e dim ne, dhe një polic, se nga hini asve se di, mi qiti duart pas shpinë e vnoj hekrat, dhe më përplasën birucat e Koçezozit. Kështo qëshin në atë kohë birucat e Koçezozit, me që që ki Koçezozit ish ministr i punëve të mrenshve dikur, e i këshin lënë emnin e ti. Aty për një 5 dit në një biruc, ose qeli, si e kuptoni ju, 2 metra ishtë gjatësia 80 pon gjansia. Për 5 ditë kush nuk erdhë të më pyste kush je nga je, pse je këtu. Mas 5 ditëve filluan hetimet, ishin do pyetje që për mu edhe sot haloj kam enigmatike, nuk e di si të them, nuk e kuptoja shka donin. Më thojshin se je agenti i UDB-s Jugoslave dhe tasht na shpegojsh ku je pregadit, në cilin vend, kusht ka pregadit, cili ishtë misioni jytë këtu për të kryer këtë spionash. E vërteta ishtë se une asë që adisha kuptimin kësaj fjale, se shdo me thonë fjale asë spionash. Me gjithate,
këto vazhduan një kohë të gjatë me mund hetime, s'kishte natë që s'pushkatoheshin njerëz nga 2-3. Dhe më vinte keq për këto njerëz. Po kjo nuk zgjati shumë tek unë, sepse mas 5-6 muajsh hetime, tortura, nga mash njerëzore që mund t'ishin, që asë në mesjec ma mërmenja t'ishte bëhë kështo, nuk më vinte më keq për ata që pushkatoheshin, por, thësha helu ma ta, kur dhe të vi radha mu, që të shpetoj një orë më parë. Dhe fati im keqe më dha zemër një femën e cila u arrestua në vitin 54. Kjo quhesh Liri Gega, antare bërës politike në atë periudhë dhe i shoqi i saj general Dalindreu i ushtrisë shqiptare. Të qëndruan një 3 muaj, e kuptohat të pushkatuan, por aja që kam la për shtypi ishte kjo, mas i qitën Dalindreun në borë të burgut, ku e priste makina e ekzekutimit, vinë të marrin Liri Gegën, dy policë të e majtë për krash, kërë kanë qitë të dera e oborit, hapin e parë, dytin, tretin, sa rriti të bante, me që i kishte duart lidhën për para, ju dha bryllave dy krave dhe dy policë të përplasi, sa njënën kënet, tjetërin nënën tjetër. I shkputin nga vetja. Ditë këto ishin punë sekondash, anë katin e dytë cipër qëndronin 5-600 burgosën të dënuar politikë që cilët kishin marrë dënimet. Ata po shikonin këto dritaret, kjo grue pra, që i shkputi policë nga vetja, ju drejtut burgosëve me këte shprehje. Vlezër ne po pushkatomi, mos mërziti, troj Shqipëria e lirë, troj Shqipëria demokratike. Të gjithë burgosnit e ndjuën këtë shprehje, të gjithë burgosit qajtën. Jo pse qajtën pse ishë një grue, po që po pushkatuar, sepse gra ishin pushkatuar dhjetra tjera para saj, por më falni për shprehjen, ajo e kishte barku një kaqë. Shkurt shtatzanshe, iku, u pushkatua. Ja, mas disa kosh, merdhe dhe mu radha e pushkatimit. Kështu e disha. Mi hoqën hekrat, mi lidhën duart dhe më qitën për jashta, në borë, ku priste makina me 4 policë dhe një oficer. Të dënuarit, politikë që ishin sipër, të gjithë të shiku e orarin e këse di është orari pushkatimit, dhe kur më pan mu, i thëshin një tjetrit, o bobo morën atë Kosovarin e ri, dikush thoshtem njerë nana, dikush njerë baba, dikush knej, dikush anej, shkur të vind e keq, mu shtonin vesht, më futën atë makinë, më qitën jashtë burgut, jashtë Tiranës, dhe dikun në një vend, nalet makina, zbres, deli oficeri para, dy policë që manin mu për krash, se si shandjenja së qenroja në kom,
më quen ofër një druni. Kumë pështetën për atë drunin policët. Oficeri po vinte mrapa këtyne policëve dhe atini u, dham, u boni me shenjë që të largoshin. Këta u largohen e jam balë për balë me oficerin. Fjale e pare tia ishte e dipset kemi pranë këtu. Me gjithë e disha, i thash ju. Kthej e tha kryet pak në gjathë dhe shiko. Dhe unë kthej kryet për të pa. Ate shoh një grop të madhe, të pak të kështë më duk mu. Dhe u i hedhën djantë, dhe më thot e pe, po i thash, një kjo është pra shpije jote e përjetëshme. Tash, vetëm një shansë ke, ke ka qko që i e këtu, në jetime dhe nuk pranon dë vërtetën ate për çka të kërkojnë jetusët, që të thosh se jam i dërguar ju dë besë. Ti vetëm ka shumë thoi se po, dhe unë të kthej prapë mrapsht, dhe të regoj e të vërtetën. S'kisha si mi thënë po, kursisht realitet, dhe përse ju në si edhe ma parë, s'kam qka u themë, këto që ju kërkoni nuk janë të vërteta. Mirë, asë së më shau, asë bërtiti, asë së më qëlloj, thuaj e tha amanetin e fundit, se kështon është si regull para ekzekutimit ose pushkatimit ose varjes, dikush kush ka me lona e amanet babës, a nonës, a vlajta, a gruësa. Unë kisha lënë këne 5 vlazën, 2 motra, ne nipe e mesa si dia se sa ishin. Për kërken së më rrallë nërmen vetëm për nonën. I thash, i thua një asaj nonës time, se djalin të pushkatuam. Po mos i thua një, që a i vdic vetë në birucat. Ishtë një honë për bukuri. U shifte gjithë shka. Edhe pse ishtë nonë. I rështoj 4 polistë dhe u thotë, mush një armë, ata i mushën. Në shenjë, kur poshtë që 4 tytat e automatikve u drejtuan drejt meje, me thonë drejtën, më hupi pak burnia. Them humbi burnia sepse unë kesha i vetë që kundërshtovat mos më lidhë një sytë, e sytë më mshelen vetë vetë ju, se s'kishte më tash funi, ishte vetëm një shprej e kishte, sa të thoshte zjarë dhe mirë të funë gjithka. Mirë përsa zjatë ajo, ajo fjallë për thonë zjarë, nuk e dija zvetë, shumë. Ashtu i mpim për ri për të ngju qatë shpreje zjarë, ndjoj një zhurë për një makine që vjenë. Tjetër makinë, afro të afro asaj makines ku më këshin prunë këtë për para, dhe oficeri i lenë ato policë të ashto me ty të drejtuëm drejtë meje, dhe shkoj një delë për para kësaj makines që sa po erdhë. Pri kësaj makine dalin dy civilë. Se që biseduan njëni me tjetër, në zvetë se di, se se nisha, u këthin ata, u futën prapë makinë dhe ikën, shkuon. Kitë është në vend që të shkonte të policët, edhe tip të urdin zjarë, i bja anës tjetër dhe vjen të unë. Kur më afrohet në dy hapa, kishte provollën dorë dhe loste me te, për një qasë më shkoj menjat që ata dhe t'i kenë thanë, ato po sa erdhen, që mos bëj zhurëm 4 automatik në një fmi. I pja një plumë në kryë ati dhe ajtë shoje në grupë. Po kërë më afru në 2 metra, dhe më thonë 2 hapa afër me, më thahe më klishit ti të se paske jetën e gjatë.
Erdi urni këtë herë jo, mos me të pushkatu, po mos haro këtë grupë sa është bo për ty, dhe këtu dhe të cilim, prapë, në qofë se dhe të vazhdojsh me kokë fërcien tëne, të mos flasish. Thirin policë, murën prapë ata, më quen makinë dhe më këthin në vend. Kështu pra, kjo kështë qenë një loj, një manevër e tyne, jo në faktikisht për të më pushkatu, po për të më friksu, që unë të hapja gojnë dhe të flisja. Më qitën nga Birucat dhe më bashkuën në një dhomë të vogël ku gjeta dhe katër tjerë vendasis, më thanë të Burgosën, që dhe ato ishin para përgaditjet daljes në gjyqë. Dhe aty, me që isha te për i dopt, i lodhen, së qenëroja do të në kam, shokët në një munë, ato vendalitë, mi hoqen ato robat që i kisha 2 vjet pa i nëru fare, ku, sidomos këmishën kër më kanë hek, binte dhe likure e trupit bashkë me te, nga që ishte në gjitë. Një nga vendasit më dha një postoqi për shtroj, një postoqi dashi, kuptot, dhe mas 4 ditve më qitën në gjyqë. Më denoj gjukata ushtarake, gjukata lartë ushtarake e Tiranës, me qese ushtarak që isha dhe vetë. Në salë të gjyqit s'kishte kënd tjetër përveç trupit gjukues dhe prokurorit. S'kishte pyetje e stërpyetje se ato i kishin përgatit vetë, gjithsesi që kishin dashtë ata. Prokurori lezoj pretensën, ku ishtë për të habit, e këshin përgadit ka që bukër, sa me gjithment i bësha pyetje vetës, a jam unë ki apo jo? Mendoja që edhe se kur të kisha 4-5 koka, të gjithat e të mëmërshin. Si përfundim, prokurori kërkoj 20 vjetë heqë e lirije. Por, pata një fatë mirë se në dhomë kër isha një sportel në port, që ishtë vendasit dhe burgosni tjerë, pra kur dilin vazhdimisht në orën e caktumë për të bo gjirën, në borin e burgut, hapshin atë sportelin kur roja së ndodhash, nuk ndodhash aty, dhe më shtishin ushime nga më të ndryshmet. Pra, mos të kishin qenë ata të burgosnit politik vendasit, të im një mund në qatë forum, unë vështirë dhe të kisha jetu. Se me 500 gram buk misri nuk mund të jetëshe, edhe këte e kishim thatë, pa kur gjë. Nëse shkaluan këto 8 vjetë, më bashkuan me vendasit dhe më quen në punë. E fillimisht kam shkue në spaqët mirëdites, në minjerë. 3 turnesh, puna, norma ishte e detyruar për të krye, në rras se nuk e kryeshe normën, të rrihnin dhe natën të mbajshin në Biruca, ditën përserin punë. Në qofse e te kalojshe normën, që s'kishte rralë kush mund të bënd të këtë punë, atëre kishe fitim zbritje dënimi, jo para, zbritje dënimi, dhe unë 5 vjetë punova në qatë minjera. Për 5 vjetë zbrita 2 vjetë.
të burgut dhe I bëna 18 vjet. Burg. Merri dita e lirimit, shpresoja se do të kthehesha tashmë në vendlindjen time tek njerëz, tek vëllezërit, motrat, nëna. Po s'ndodhi kështu dhe unë kërkova riadhësim. Më quen në Lushnje, në një kamp që quesh Qerm, pra një sektor, ferm shtetnore, po aty në të ferm ishin të gjith, nga gjithon të Shqipëris të internuar, familjar. Kur një dit me që une isha me roje, kuptohet u dashtin mjes për mjes me shkue të polici mu paracit se jam këtu, po kështu dhe ndarkë. Nuk mushe të kalëshe një jashtë këti sektori, se po të kalëshe sa do pak. Kufit e këti sektori, denovesh nga një vjetë derin 5 vjetë për dezertim, ratisje. Roja, pra polici, më tha një mjes të shkojsh në Lushnje se të kërkon kryetari I degës. Atëherë më dha një letër për shkurdi në Lushnje, se pa këtë dokument së në hishë në qytet. Gjithë një me shpresë se mos ashtë aprovue dhe një nga kërkesat e mija për readhësim, por për fatë këtë që kësë ndodhi, shkoj I them oficirit trojës më ka kërku kryetari. I degës, më qoj të kryetari, kur I ra shportës hina mrena, atër I humba kreç shpresa sepse posh mrena në zyrë të kryetarit ishtë feqer shehu. Feqer shehu ishtë zadhen si kadria zbyt, pra ministrit mrenshëm të Shqipëris. Ki ishtë një nga gjelatët më të rezikshmit për të burgosnit politikë. Pësa që tullisha, ullë atë qitit të mytë një cigare se pranova, nuk e pithash, Dhe kështu, filloj diskutimin ai, pyetjen e parë, më tha, mërë tha ti, nuk e di, tha, dia, tri, lutje ke bo për shkuet të titoa. Atëherë unë I thash, zotri më falni, po, ju ose se keni lezu, ose se keni kuptu. Se unë rrëtë parë, s'kam bo lutje me shkuet të titoa, po kam bo kërkesë riadhësimi, kjo është e drejta ime dhe në ligjin tuj kjo ekziston. Me shku në familjen time, të njerës të mi, të vendi ku kam lindë. Nese ma, tja thaja në rata, të titua. E dyta, më tha që ju Kosovarët jeni mos mirë njës. Partia e punës dhe shoku e në verë, juve me bukë e ju ati me gurë. Ajo tërbue u qova unë të hapë portën për medalë jashtë, savnoj dorën në rezë të derës, në dalatet, thotë Remzi Bushi. Unë këthej vetëm kryet për I ti, në gjë këtu. Ti gjallë, e unë gjallë të dy në Shqipëri, jo. Për ti ato eshtrat tua të qelmëne dhe të loshën burgjet e në Virhoxhës. Po këte e presë, lëmë zëtë një, thash, po së presë në gjotë tjetërë, Ja është maskara, qëllë si iri, shkova I ka. Më qitë në gjyqë. Kishin pregadit dy dishmëtarë. Sigurisht kuptohet se vetë ministri që ishte zadhens ministri, pra e kam fjallën për zadhens ministrin e kadria zbjot, a I vetë zdoli si dishmëtarë, po kishin pregadit tjertë, Kështu, prokurori në vendimin e ti kërkoj 20 vjetë heqje lirije. Trupi gjykues kaloi në anën tjetër, mori vendim, erdhi, lezoj vendimin që kishin marrë dhe thot për këtë nen, atë nen e tjere, tjere që parmeni, denotët për veprimtari armiqësore ndajt pushtetit popullor, 20 vjetë heqje lirije.
por dënohet edhe 4 vjet për tallet trupit gjykuës. Pra, bashkan gjitë të dyja nenet 24 vjet heqe lirije. Kështu që i mora dhe 24 vjet tjera të heqes lirisë. Dhe vazhdoa plus, ato ishin pak që ka kisha bo për para 18, për më duesh edhe 24 tjera. Kështu pra, në dënimin e dytë, fillimisht më kanë quë nga Lushnja, në Ballsh të Firit, ku punosh një fabrike për punimit thellë të naftës. Punë të rona, ushimi i dopt, po ishin detyruar gjithsesi normat realizosh. Dhe këtu kam netë nga viti 75 deri në vitin 81. Pri aty na kanë qënë zement Lezhës. Nga zemeni Lezhës më kanë qënë në Elbasan, nga Elbasani në fush kruj, këtë kuptohet gjithmonë në punë të punuhet, të ndërtu fabrika, cimentash e tjere e tjera. Pre atje pas të kam tjenë në Burrel, nga Burreli përseri në zement Lezhës dhe në Sarandë. Të them, njerëzit kanë vujt shumë dhe nga uria njeri u ka sakrifikue edhe vdekjen e vllajt. Dy vllazën të dënuar nga 25 vjet të shtrohen në një infermeri të burgut, kështu quhet, si biqim spitali. Njëni nga vllaznit vdes, e tjetëri ishte për skejti, dhe kur ndahash ushimi, i thosht ai që e sill të ushimin, qoje vllajn të haj buk, mos e luani, sa është i smur dhe tash se e ka morë gjumi, kurse në fakt ai kishte vdek. Shkurt, kishte burgu në Shqipni, e këtë lloj burgje shumë shok janë çmend, shumë shok kanë vdek nga torturat, nga uria, lëmat që janë pushkatuar se varë nga ligji apo shteti. Shifshim në përmet të ekranit poplin jashtë, demonstratat, bërtitnet, për të rëzuarat diktatorët komunizmit. Edhe vërtet, për ne të burgosit ishte diçka mashtore që bile dhe knasi e modhe kur shifshim që për përmbysesh ai diktatorë. Përzohesh monumenti i Enver Hoxhës në sheshin e Tiranës. Me gjithë se e shifshim, prapë s'kishim besim, mendojshim se mos është kjo vetëm një loj. Arriti dita 20
e 9 marsit 91-shit kur un u lirova nga burgu. Dhe ajo çka ka më shumë rëndësi, që mua akoma nuk po mbesohet, akoma edhe tash që jam I lirë, s'u mbesohet se jam dalë prej burgut. Kaq vujtje të mërë kemi pas në jetën tonë dë burgosit në Shqipëri. Sot e një vjetën të lumtën, të gëzuarë, Jam pran njerëzve të mi, pran fare fisit tim, shoqërisë, ku do që shkojmë presin me bujari, me dashuri njerëzit. Jetoj në Tiranë, mu është dhonë një banesë, shpresoj se këto pak vjetë që më kanë metë, t'jem I knaqën edhe pse në këtë moshë si që po shihni, ta kaloj sa ma mirë që tjetë mundën, të vitet e pakta që më kanë betë tash të pleqëris. Por si kanga e zogut verës që valzon blerim të prillit, Por si jam li fladi erës që lëmon gjide dronda filit, Por si vala e bregut detit, Por si gjam arfes zhjetare, Por si ushtima një tërmeti, Një ashtu ashtë gjuha jonë shqiptare. Ha, po jam lë fjala saj, Por si gjumim një kërthi, Por si drita plotus daj, Por si gazi I pamashtri. Edhe ndihet të I kumue, Por si fleta e kerubimit, Ka I bjen qeve të flutrue, Dë zjarë të të vale të amshimit, Pra malku! Nja I birë shqiptari, që këtë gjuhë të perendis trashgim që në lajbari, trashgim qale në I fmis. Edhe ati ju thaft po goja, që e përbus këtë gjuhë hinore, që në gjuhë të huj kur sa shlevoja, fletet vetën len mazdore. Ajtem Vlasaku Mehmeti erdhi në televizionin e Maqedonisë programin në gjuhën Shqipe nga mesi viteve 90. Erdhi me një përvoj televizive nga Prishtina dhe jo rastësisht u pozicionua me njerë në filmin dokumentar si gjinia me e madhe e një programi televiziv, ku solli dokumentare mjaft dinjitoze, mjaft interesante për të cilat ajo edhe u vlerësua, mjaft në paraqitje të ndryshme, por mori edhe çmime. Ajteni nuk është më në programin ton, ka vite që nuk është, ka një post të rëndësishëm, po kështu në radio televizionin e Maqedonisë, është drejtoresh e Radio Shkupit, drejtoresh e përgjithshme. Ju urojmë suksese Ajtenit dhe këtu, me këtë paraqitje të dokumentarit të saj vite që I glabroj teri të vitit 1997, e mbyllim emisionin të Arkiv sezonit 2 për sot. Rishihemi të prente në ardhshme në të njëtën orë. Natën e mirë.